Përshëndetje dashur teleshikues, dritare televizion, jemi si çdo ditë me mua Ermal Peçi me intervistën e ditës për të folur në fakt mbi aktualitetin. Në fakt gjatë ditës sotme ishin fokusuar konkretisht se çfarë do ndodhte në seancën plenare, duke qenë se diskutohet është çështja më e përfolur, arrestimi i Arben Ahmetit. Tashmë do duhet që t'i hapet rrugë arrestimi dhe kontrolli të shtëpisë apo dhe sendeve personale të Ahmetit. Mandati këshilleve umblot dhe arritën në një përfundim dhe sot përsëri ishte ky diskutim. Ndërkohë që në Tiranë po ndiqnim çështjen në parlament se si do të shkonte lufta politike midis majorancës dhe opozitës apo se si do të vazhdonin akuzat dhe stër akuzat në fakt që lidhen me çështjen e inceratorëve, që është një çështje e cila ka gjeneruar apo janë vjedhur taksat e shqiptarëve sepse flitet për një afer korruptive me miliona euro. Në Kosovë ndodhi përsëri një ngjarje e cila e superoi zhvillimet e Tiranës, duke qenë se syt dhe zemra e shqiptarëve është dhe në Kosovë. Në fakt, shikonim se çfarë ndodhi kur ishte një moment kur deputetët e PDK-s pasi lagën me ujë Albin Kurtin, filloi një përplasje dhe një përplasje fizike midis deputetëve të PDK-s dhe atyre të vetëvendosjes. Në fakt ndryri garta ku morim njan më pas zotin Kurti, por në fakt për të folur se çfarë ka ndodhur konkretisht kemi në një lidhje Skype zotin Selveri Islame. Zotin Islame, përshëndetje. Përshëndetje. Në fakt çfarë ndodhi konkretisht, sepse ne jemi munduar ta pasqyrojmë dhe në portalin dritare.net, por jemi munduar ta pasqyrojmë dhe të kemi edhe çik më shumë informacione dhe çfarë flitet në Kosovë për këtë ngjarje, në fakt çfarë ndodhi konkretisht që u arrit deri te përplasja fizike? Mund të them që kjo ka pas filluar me përgjime që Gazeta Nacionale filloi që nga Honia ti transmetonte në mediumin e saj dhe kishte aty shumë gjëra që ishin për të diskutuar për shkak se u pa që vetëvendosja kishte bashkëpunime dhe bashkëbisedime me listën srpske dhe gjithashtu me personat të cilët janë edhe në listën e zezë të shteteve të bashkuara të Amerikës. Nga anë tjetër, ata gjithmonë i akuzonin parti tjera se bashkëpunonin pandërprerë me listën srpska dhe ishin të mbarur nga ajo. Ndërsa në anën tjetër, thonin se çdo kush që bashkëpunon me ata, konsiderohej si bashkëpunëtor i së keqes ose si tradhtar. Dhe duke pas parasysh që në këto përgjime që kanë gjatë 3 ditë transmitimi i tyre me interpretimet e ndryshme dhe nga zotri Berat Buzhala i cili edhe i ka bë këto shpalosje, del në pa që kishte aty marrëveshje të ndryshme që janë biseduar lidhur me disa ligje, përfshirë edhe ligjin për veteranët dhe pensionin e veteranëve. Dhe kjo ka acaruar atë shumë disa partit të cilët rjedhin edhe nga partit që të quen edhe partit e luftës. Në fakt, zote Islamaj, sepse do doja t'ju pyesja, por do kalojnë përsëri të ngjarja që ndodhi sot, dhe doja t'ju pyesja dhe këta përmi që ju e nisët në këtë diskutim në Vrashtën, po ju bëj një pyetje. Në fakt, Mimoza Kusari Lila tashmë shkapur dhe ato janë përgjime në fakt, që shkapur duke folur mos gaboj mesimit për biseda dhe duke anatemuar dhe luftëtarët e UÇK-s. Po. E cila në fakt për njerëzit që kanë dhënë jetën dhe për njerëzit që kanë kontribuar në fakt duke njohur vlerat kryesore të UÇK-s është një ofendim. Ka pas një kërkim falje nga zonja Mimoza Kusari Lila për këtë çështje apo e ka lënë të vazhdojë në rrjedhën e lehtë dhe kjo mund të ketë sjellë më pas reagimin që ka ndodhur gjatë ditës sotme? Ja, kjo është arsyeja që mendoj unë që ka ardhur deri në reagimet e ditës sotshme. Për shkak se nuk kishte ndonjë kërkim falje nga zonja Kusari Lila, e cila është edhe shefe e grupit parlamentar të vetëvendosjes, dhe normalisht këto përgjime është e dyshimt se nga kush kanë ardhur dhe si kanë arrit deri te Gazeta Nacionale. Por nga ana tjetër, shihet qartazi se aty kishte një bisedë të gjatë ku një pjesë e asaj bisede është prerë dhe është transmetuar, është dhënë publikut për dëgjim. Dhe në ato ka ofendime të shumta ndaj partive shqiptare dhe gjithashtu një lloj komunikimi, si të themi, ofendues ndaj tyre,
Gjithashtu, po edhe kishte ndaj luftetarëve të lirisë. Nga ana tjetër, publikisht ata gjithmonë e kundërshtonin listën serbska dhe i akuzonin të tjerët se ata ishin të mbarën nga lista serbska. Dhe shihet qartëzi se ata kishin bashkëpunim të thellë me vete, sidomos edhe koordinim për çështjen e rrymës të Veriut, ku dihet se Martin Berishaj mbi 100 milion euro ka përfituar nga një marrëveshje e tillë. Dhe Martin Berisha ishte një nga sponsorësit më të mëdhej të vetëvendosjes dhe fushatës saj. Dhe duke pas parasysh që në rrjetet sociale kishte mbështetje të fortë ndaj zonja Kusari Lirës, dhe nuk kishte ndonjë lëvizje në atë drejtim që të kërkohet falje për çfarë ka ndodhur, natyrisht disa nga personat e kanë një vetin të ofenduar nga kjo bisedë dhe mund të arsyetohet në njënin aspekt që edhe ndjenjat e emocionet i kanë mbizotruar dhe kanë qenë në këtë gjendje që ndodhi sot këtu. Në fakt, ka diçka, zoti Islamaj. Ndër të tjera, në tërë këto diskutime, në përgjimet që pak të në ato që kam lexuar, ajo ka natemuar dhe familje në Aradinaj. Por gjatë ditës sot, në fakt, nuk ishte reagimi më i ashpër, ishte nga eksponent të PDK-s. Po ashtu është, sidomos nga zotri Mërkim Lushtaku, i cili është edhe djali i Sami Lushtaku, që ka qenë zonën e Drenicës. Do më thënë Mërkim Lushtaku, ja se këte nuk e kisha si informacion, duke ditu se vetëm Sami Lushtaku kemi si e mërdjuar. Po është i djali i tij është në kuvendin e Kosovës, dhe kër incident ndodhi pasi e kishin një slogan, Zdravo, do me thëmë përshëndetje në gjuhën sërbe me vëhën e vetë vendosjes, e kam pas vendos të foltoria dhe të ulësja e kryeministrit Kurti. Dhe pasi filloj zotri Kurti të fliste për çështjen e Veriut, një nga deputetet, po nuk më kujtohet se cila ishte, e dërgoj një flet para zotri Kurti dhe zotri Bislimi e Krisja. Gjimete Misliu ishte më zgaboj? E, mund që më është, përse zakonisht zonja Musliu i bënë këto veprime, për tani nuk më kujtua, faleminderit. Pasi e grisi zotri Bislimi këtë letër, atër mori një veprim zotri Lushtaku dhe ju drejtua kryeministrit me një shishe uj dhe donte ta tjahete uj në fytyrë dhe pe aty filloj përleshja, të cila nuk është edhe e ishme për venin tonë, por është një fatkeqësi e madhe që ka ndodhur në kuvendin e Kosovës që nga viti 2012 e këndej, presi ka filluar të bëhet pjesë e kuvendit vetëvendose, e cila e ka kriju një lloj traditë që dhuna të jetë e përditshme brenda kuvendit Kosovës. Dhe një gjë e tillë tani po kopjohet ose si mund të them, ka gjetë edhe përqimin të partit tjera, sepse peshofin ata që mënyra paqësore nuk po e arrin qëllimin e saj. Po këtë do një jehon të kë publiku dhe të kë qytetarë. Në anën tjetër, zoti Islamaj, në qofë se ne shikojmë edhe dhe ju vete prekën. Fakt, Kosova tashmë gjende në një moment të vështirë. A i bëjnë derë këto pamje, duhe qënë se minimalisht në sytë e Evropës ne, apo jo vetëm sytë e Evropës, sepse ndodhë dhe në Shqipëri kjo gjë që ne përplasemi fizikisht dhe kjo vjen dhe pak nga kultura jonë apo dhe nga historia, por a i bënder në këto momente kur Kosova po përbalen me vështirësi, kur diskutohet dhe të qështja e Veriut, dhe besoj që të sytet nërkomtarve si mund të shkoj kjo imazh? Është natyrisht që është negativ, përshkak se i rikujton kohët edhe kur ishte gaz lësial si pjese të gjithë debateve të kuvendit në atë kohë kur diskutohet për qështjen e demarkacionit dhe pastaj për këtë zajednicën në nënthojzë, si ta quajmë, të famshme, për arsye se vetë vendosja në atë kohë nuk i kishte votat e duhura që ta bllokonte vendimarrjen në kuvend. Dhe tani është, mund të them, karta është kthyer në anën tjetër, për shkak se vetë vendosja e ka shumicën absolute, po duhet të them që i ka 51% votave dhe mund të merr çdo vendim që ata dëshirojnë ta bëjnë me ndihmën e listës serbske në këtë rast, për shkak se ju duhen 2/3 e majorancës për të marrë vendimet kryesore që janë edhe marrëveshje ndërkombëtare. Në anën tjetër, në qofë se ne, po, kishit diçka për të shtuar, se mendova se mbarua ta... Jo, do vazhdojnë. Jo, doja thjesht ju
parashtroja sepse rikthehem përsëri. Në gjithë pjesën para se të niste debati, duke që zvënës kryeministri i Kosovës, Bislimi, shkoi dhe lëvizi foton apo pjesën e thirrjeve që kishin vendosur pjesë të PDK-s. Ishte e nevojshme që të bëjë ky veprim nga një zvënës kryeministër? Natyrisht që nuk ishte e nevojshme, për shkak se kemi edhe rendin ditor dhe i kena brenda kuvendit Kosovës persona që janë përgjec për gjënat të tila që kujdesen mos të ketë pengesa mrena institucionit. Dhe natyrisht kryetari kuvendit do të rikonjuft se ka pas mundësi që me një kërkes të ti të largohen ata pengesa që mund të konsiderohen të tila, dhe nuk kish pas mundësi ta acarohet gjendja në dejnë në këtë nivel. Por nga ona tjetër, mendoj se ne njohim kryeministrin ton, është mjeshtër i spektakleve dhe i mashtrimeve, dhe kjo mund të i hynë punë ati që të thotë, ja, shive një këta janë, kanë të mbrapa metë, pra arsye se nuk mund të gjejnë mënyra tjera të komunikimit, përveç e njohin dhunën. Dhe këtë mund të konsiderojmë si lloj shpërqendrimi nga gjendja aktuale e përgjimeve, për shkak se me Radio Qiqi është i personi i cili edhe sot e asaj dite, mbi një vit e më shumë është në listën e zezë të Shteteve Bashkuara të Amerikës, por me atë person ka pas komunikim shefja e grupit parlamentar të vetëvendosjes, dhe natyrisht pa pëlqimin e kryeministrit, ajo nuk ka pas mundësi të bëjë një komunikim të tillë. Në fakt është vërtet pjesa e edhe të grupit parlamentar, duke qenë se Mimoza Kusari Lila në hierarkinë e partisë vetëvendosjes është një pozicion shumë të lartë dhe këto zhvillime në fakt e kanë ngritur akoma, e kanë tensionuar dhe situatën politike në Kosovë. Por ndërkohë gjatë pamjeve që janë transmetuar, një prej deputeteve të PDK-s është lëvizur dhe është shoqëruar për në ambulancë. Fakt, ka një përgjigje se si janë në gjendje shëndetësore pasi ndodhen këto përplasjet? Nuk kam pas mundësi që të informohem lidhur me gjendjen shëndetësore të personit në fjalë, sepse më shumë janë duke u përhap disa video se si ka ndodhur kjo acarimi dhe kjo përleshje. Dhe më shumë ka tani komente në të dy anët. Nga njëra anë, si thuhet këtu në Kosovë, gjemati i vetëvendosjes në Facebook mundohet që të krijon trillime dhe të krijoj një lloj si thuhet diskurs që e mbron kryeministrin dhe veprimet e tij. Krijojnë të vërtetën e tyre nëpërmjet rrjeteve sociale. Ashtu është. Dhe natyrisht pjesa tjetër mundohen që ta tematizojnë këtë çështje që të thonë se ja si ndodhi kjo përleshje, nuk kishte në arsye që të ndodhë një gjë e tillë. Mu më kujton kjo rast edhe kohën e Gruevskit, i cili e bën të njëjtin veprim ndaj Talat Xhaferit, i cili e lezon të inaugurimin e qeveris në atë kohë, dhe aje pat bën një me got uj i pat hedhë në fëtyr dhe ja pat gris shkresën që e ka pas përgadit për lezimin e ti. Por natyrisht tu nuk ka proporcione, sepse Gruevski në atë kohë ishte kryeministër dhe e pathum pozitën e kryeministrit. Këtu flitet për një deputet të thjeshtë i cili ka tentuar që ta shprehë mledhjen e tij se si është përqeshur, do të thonë UÇK-ja dhe veprimtaria e saj nga një njeri që shqipet patriote dhe vjen nga një rajon që është dëmtuar më shumë ti pas Drenicës. Do të thonë Gjakova është një ndër vendet me masakrat më të mërshme që ka ndodhë, sidomos masakra e Mejës është edhe e Koronicës është shumë e njoftë, ku ka dhe me qindra fëmi të vrarë dhe të zhdukur në atë rajon, gjë që është e pa kuptim se si mund një njeri, një person, pa marë parasysh është tyrë publika apo është politikane, të ketë një qasit të tilë ndaj aty një njëzve që në kanë mundësu sot të jetëm të lirë dhe të kena mundësi të shprejhemi të lirë dhe të përfacen poplin tonë, pa trysni ose pa dhunë si që ka qena jo në vitet 90, si do mos vitet 98-99. Në fakt, Zoti Islame, do doja t'ju bëja dhe një pyetje të fundit, kryeministri Rama, për gjithashtu dhe presidenta Vjosa Osmani në Kosovë, kam pasur një reagim të cilët e kanë lidur me ngjarjen e sotme. Kryeministri Rama ka thënë është e turshme ajo që po ndodh dhe ajo që ndodhi në parlamentin e Kosovës, kurse presidenti Osmani ka thënë që
dhuna nuk mund të jetë kur një mjet politik. Në fakt, ju si komentoni këto dy deklarata? Mendoj që zotri Rama e ka me drejtë se çfarë ka thonë ai, për shkak se niveli ka qenë shumë më i lartë në kohët më të hershme, siç e përsërita dhe e thash edhe më herët, ku dhuna ka filluar për shkak vetëvendosjes e cila u kyç në kuvendin e Kosovës. Dhe nga ana tjetër, nëse e marrim sot presidentin e Kosovës, ajo si figurë është ngritur me urrejtje dhe me fyrje dhe sharje ndaj opozitës. Zotri Hashim Thaçi ka qenë shenjestra kryesore e saj. Ajo s'ka pas gjë që s'kalon pa thënë kundër ti ose kundër njerëzve të luftës, duke i quajtur vrasës e shiku e tjerë e tjerë. Në krata asaj, kundërshtime që i ka bua, jo ka arrit me një loj gjumë të urejtjes, ka arrit që të merë pozitën e sotit, dhe po të qohet edhe të flet në drejtim që thot dhuna nuk është gjithje e tjera, dhe dhuna në mënyrën psiqike ose forma e komunikimit e dhunshme është një dhunë tjetër, edhe se nuk bëhet në formën fizike, po prapë është dhunë, dhe cila si pas ligjit është e denushme. Menoj që zotri Rama është njëri për momentin në trevat si Kosovë dhe Shqipëri, i vetmi i cili po mundohet që ta krijojë një mes të balancuar në politikën shqiptare. Pa marrë parasysh që animet politike që i kanë njerëzit, po është i vetmi njëri i cili është shumë i logjikshëm dhe po mundohet të krijojë një si të them, një harmoni politike, pa marrë parasysh kundërshtarëve që i ka, nëse nuk e pëlqen personalisht, por nga ana tjetër, politikisht mundohet të krijoj një lloj komunikimi të mirë dhe të përparimtor. Në anën tjetër, dhe një pyetje të fundit, sepse u thash do të bëj, po më lidhet në veri si është situata, vetëm për të pasur një informacion të fundit, duke qenë se situata po shkon pak drejt qetësimit, po për ditur dhe diçka më shumë. Po, situata ka nisë të shtensionohet, për shkak se tani edhe zotri Kurti dhe kabineti i tij kanë filluar që të pranojnë dhe të pajtojnë me disa kërkesa të Bashkimit Evropian. Dhe nga ana tjetër, tani ka filluar edhe lista e zezë të shfaqet, duke pas parasysh që zotri Vulin, i cili ka pas pozitat e ndryshme në shtetin e Serbisë dhe një ndër faktorët kryesor për destabilizimin e veriut, tani gjendet në listën e zezë amerikane, edhe ndaj të cilit janë shqiptu masat e ndryshme. Kjo është edhe ndaj zotri Vučić, një mund të them që i kanë dhënë një goditje të rëndë edhe atij për arsye se ky ka qenë krau i djathtë i tij dhe i ka kryer gjitha punët. Dhe momentin që ai person gjendet në listën e zezë, do të distancohet edhe zotri Vučić nga ai. Kjo çon në drejtimin që pritet të del lista e kompletuar. Në momentin që del ajo e kompletuar, do shihet edhe se kush do është pjesa asaj dhe si do të mund të themi si do të përzihen kartat e lojës, për shkak se do disa persona do të dalin nga loja në përgjithësi, si nga politika, po edhe nga bizniset që janë në Kosovë. Zoti Islama, ju falenderoj për këtë intervistë. Faleminderit edhe ju për ftesën. Ishim në një lidhje Skype me zotin Selveri Islami nga Prishtina, ku folëm fakt për çështjen kryesore dhe atë që neve na shqetëson jo vetëm si shqiptar, por duke qenë se janë situata të cilat parlamentin shqiptar ne i kemi parë shpeshherë, po tashmë dhe në Kosovë po ndodhin njëtat situata, por tashmë momenti i Kosovës komplet ndryshe. Trazirat në veri, presionin ndërkombëtar që po gjendet përballë Albin Kurti dhe çfarë do ndodhi dhe se si do të vazhdoi deri në qetësimin e situatës së veriu. Në fakt, kjo ka qenë fokus si kryesor, duke qenë se do të mundohemi të merremi dhe me zotin Ametaj, apo të analizojmë figurën e zotit Ametaj dhe çfarë do të cilin ditën të vazhdim, por Kosova gjithsesi ka qenë një shqetësim i jon. Duke ju rikujtuar të bëni subscribe dritare televizion, duke ju rikujtuar të komentoni, të jemi mendimin tuaj nga unë Ermal Peçi, miru pashim.